Kapetmat Ilir Meta. Presidenti Ilir Metaj ka kërkuar qeverisë të veprojë nisur nga situata sipas tij e përshkallësuar e pandemisë COVID-19. Sipas kreut të shtetit, rastet e shtuara të humbjeve të jetëve si edhe të qytetarëve të infektuar përbëjnë një preokupacion madhor. Ai kërkon qeverisë një organizim më të fortë në mënyrë që pacientët të mos marrin shërbim në ambulanca, duke mobilizuar dhe organizuar të gjitha resurset njerëzore. Por i gjithë ky shqetësim nuk ka kaluar pa u komentuar nga qytetarët, të cilët e kanë zënë kusht presidentin. Një vëzhgim i thjeshtë përmes pamjeve të Metës në rrjetin e tij social mjafton për të kuptuar se nuk e respekton masat e marra nga komiteti, duke dhënë një shembull të jetë negativ për qytetarët. Me thirrjet e Metës ata kujtojnë protestën për kushtetuesen nga Ilir Meta, por dhe daljet e tij pa mask apo dhe deklaratat nga bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi, e cila shprehi se nuk e besonte koronavirusin.